Ekspertët e vlerësojnë nismën e qeverisë për faturat elektronike, por i bëjnë thirrje qeverisë që të kompensojë këto të fundit për kosto me rishikim të taksave. Sotir Aqdhamoj, ekspert kontabilist, thekson se sfidë do të jetë edhe përshtatja bizneseve me programin e ri. Ulje tatime ose mbështetje me grupet sektorat të biznesit, pra që të balancohet, domethënë jo thjesht rritja të merret edhe do të mendohet sidomos për bizneset e vogla, bizneset e vogla të cilat normalisht e konsiderojmë kosto vendosin e, se kjo kërkon, pa tjetër që do si edhe rritën e të atimit lejës të shtuar të grumbulluar ka këto biznetet, që këture do të kërkoj të rrisin të shmimin pra ta deklarojnë atë vëshën, do të konsiderojmë kosto dhe kjo dhe shëshërojt pastaj edhe me politikat të tjera që ta bin të mundur të ketë sukses dhe këj biznes. Si pas Dhamos, me përparësi në të gjithë këtë nismë, qeveria duhet që të ketë sidomos bizneset e vogla. Ekspertët vlerësojnë edhe nismën për nënshkrimin elektronik, por kërkojnë që të njihet nga të gjitha institucionet. Në mund të gjithë në politika tila cilat për bizneset e vogla, që mund të jetë një ngarkes, mund të pak të pjesërisht të mbështeten, të rimbursohen, si që është vepruar dhe me kërë vendosën kasat regjistruse atere, mund përdore dhe tani me fjallë. Sistemi i ri fiskalizimit që pritet të zbatohet në Shqipëri është i përdorur sidomos në vendet që kanë probleme me mbledhjen e të ardhurave.